A e kishë lëshu Kosovën për... Për qka? Diasporën, për Zvitrën. Jo, absolutisht. Se jo? Sepse unë njëna shumë mirë në Republikën tem, Kosovën tonë të, të dashur, shumë mirë njëna. Po je politikanë e ti Jo, nishmiju. jo, jo. Edhe qytetarët e tonë. Qytetarët e tonë duhet me a regullu standardin duhet me arrit pagat, duhet me ullë inflacionin, duhet me kontribu në politikanët në favor të qytetarëve tonë. Po kur po me, e bëni? Pa, me prafru, ne do t'a abojnë në vazhdimësi, si jam unë një e vetëmja. Po që gjithë që në përgjësi si kur do t'a bëni? Duke po, filluar nga kryministri deri të këmë i vogli po politikanë. Po, kur do të abojnë? Kjo kryministrë ka arë me shpresën se do t'a abojnë, a boj, aja ka këtë Kosovën dhe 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 Ka që është përgjegjja ime për këtë kryeministër. Jo, Këtu unë nuk e di, këtë nuk jam mësh, nuk e di. Po ani, unë do ta ftoj, jo bile se ftoj publikisht kryeministin e Kosovës, ta kem për intervistë, e t'ja bëj disa no, pyetje, besoj që ka obligim për ta dhënë intervistë në misionin diasporës, pasi diaspora ka kontribuar shumë për ta vendosur në pushtet. Kështu që unë s'kam drejt votën në Kosovë, s'kam kam votuar asnjëherë, pra jam neutral. Kështu që A ka pretendime, po, më thuaj. Unë po i lëz gjithë bashkëdhëtarët kudo që jetojnë, kudo që votojnë le ta votojnë ato që e kanë mendjen që është miri, po më i miri, po mos besojnë në fjalë boshe, po në punë konkrete. Tash, me që e realisht Këkërim ministër, ka kanë kryeminist i BE-së dhe i shpresës për Kosovën po. me këtë kauz ka, ka ardhur po. realisht, po. zakonisht diaspora e kanë mbështetshëm mm -hmm. si lëvizjeve të vendosje dhe i kanë dhënë votën sepse e kanë besu. Po tani le ta shohin gjithata ata që e kanë votu dhe kam besu se të ku është dalimi mes kryeministrave tjerë edhe këti kryeministi. Dalimi mes atyre edhe këtyre është sepse ky është shumë ma diktator se gjithë të tjere që kanë qenë. Edhe on menoj që Kosovës nuk i duhet një diktator, pon i duhet një kryeministër profesional, profesionisti mirë që mendon për taksat e qytetarve, letë ma thotë kjo qeveri, cilin projekt apo cilin projekt legjë e ka sjell që i ka shku favor qytetarëve të Republikës së Kosovës. Përkundër asaj, i duan të kapin prokurorinë dhe gjyqësinë. Realisht tan kohën e fjal se prokuroria nuk po kryen punën që duhet, gjyqtarët i kemi të korruptuar, apo harrojnë që 60-a 50, 50, 60 ose 50 gjyqtar i ka pranuar pikërisht kjo çeveri. Në fund dhe do me thonë kauzat e rajshme e ushqenë popullin me fjallë të mira sepse unë e thash në fillim, është shumë lehtë me fol mirë, po me punu mirë është kohë vështirë. Dhe ky në kohën kur lidhja demokratike ka qeverisë, absolutisht asnjë kryeminist, asnjë ministër nuk është thirrë në prokurori për korrupsion. Të LDK-së kam fjalën, sa i përket të tjerëve nëse doni ju them emra, se ende kanë lënë në prokurori dhe në gjyqësi. Tani, ky kryeminist ka thonë 20 vjet që keni shkatrur Kosovën, 20 vjet keni vjet, 20 vjet keni bukur gjë për këtë qytetar. Okej, okay, gabimin edhe thjesht damin që na ndoshta sipas ti i kemi bë qytetarëve të Republikës së Kosovës, fakturën e kemi pagu. Jemi votu vetëm 12%. Lidhja demokratike e Kosovës e ka paguar fakturën tash, në qovë se ne kemi pagu fakturën, dhe kjo ka arme këto kauzat të rejshme, spaku ku 2-3 le t'im banë, veç 2-3 le banë si kauza, ato që ka i ka folë, për kundra saj e ka këtë i Kosovën dhe djetë mbrapa, qytetarët në, në Republikën e Kosovës kanë depresion politik, kanë depresion psichik, kanë depresion ekonomik dhe shpirtror, sepse nuk, nuk mënimi të sigurët, nuk mund është mënimi të sigurët, kur komplet qeveria e dojnë me ka prokurorinë, komplet qoveria, gjithë bordit i kanë të kapta. A, tha, a kanë thonë, për familjarë duhet me tjirë darsma dhe e, deka. Familjarë jo për punësime. Ska deputet që ka, nuk ka të pranum familjarë në punë në Republikën e Kosovës, të levizit dhe të ndosje. Ska bërdë. të fa, punësura familjarë? Fa, familjarë tyne, i kom listën me emra me mbë emra. Ska bërdë që nuk e kanë dërgu naj familjarët vetin, në bordë dhe profesionale, do me thonë. Dhe këto kanë qenë këtë kauza të rrejshme. Edhe pikrisht, kur dikush, kur si një qytetar, apo qytetar që e kanë besu edhe kanë votu, e kanë pas shprej se njerë zakonisht modhe, dëshprimi është edhe dhe të herma i madhë mandej. Edhe këtu kjo ka ndodhë, dhe se të kjo kërëm kanë shpresu, dhe tani janë dëshpru shumë a shumë se sa në kohën kërë kanë shpresu. Ku vërdëto është i që janë dëshpru? Unë jam e sigur që janë dëshpru, sepse unë e takoj komunitetet të ndryshme, takoj qytetar, nesër si dojnë nesër, por mos harroni qytetarët i kanë votuar këtë qeveri mbi 51%. Ne jemi veç 16 deputet në Parlamentin e Republikës Kosovës. Dhe asnjë propozim i yni nuk mirret për bot. Asnjë kërkesë e opozitës nuk mirret për bot. Gjithta janë propozimet e tyne, thjesht unë e shoh një kryeminist diktator i Republikës Kosovës. Gjithmonë e kam thonë dhe po vazhdojmë me thonë. Tash mos e merr natyralen diktator bukfalesh si diktator. Absolutisht. Po thjesht gjithë shka që dojnë me kontrolu, gjithë shka që dojnë me... Autokrat. Cë, me, bash autokrat, me një parë mënyre. Kja që unë menoj. Dhe qytetarë duhet mi thirë me endi sinqeresht, së mos të më votojnë mu, thjesht. Mos të votojnë, bilet a votojnë, ato që besojnë dhe shpresojnë që ka me, ka me bu një, një, hap para për Republikën. Kush të, është taj? Unë menoj që kërëj ministri arshëm i Republikës Kosovës duhet të jetë Ljumir Abdi Sinqerisht që kështu mendoj me sinqeritetin më të madh po ju them sepse është dëshmu në këtë rast, është dëshmu lidhja demokratike e Kosovës kur ka udheqë, bizneset në Republikën e Kosovës kanë pasë të dhe letësira, tani të kypë kanë edhe për engesa. E para, është ekonomist, është doktor shkemët se ekonomist, është një duali ri, i paprovum, që nuk mund do të askush me me, me akuzu ti ke qeni korruptuar, ti ke votu këtë marveshja po atë marveshje, është i paprovum, duhet më jadhun rastin, me shiku dhe unë besoj shumë në zgjedhje të ardhshme lidhja demokratike e Kosovës ka më udhëheq me këtë shtet sepse pa lidhjen demokratike të Kosovës nuk mundet me pas thjesht shtet të përparuar në Kosovë, as ekonomikisht, as politikisht. Ky kryeministër na ka bë barikada me gjithë shtetet, me aliatët tanë që kemi bashkëpunuar me dekada, me shekuj. Në fillim të mandatit e e krijoi barrikadën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me gjithë ambasadat e ka qasje negative, me Shqipërinë, me Diramën ashtu negativisht. Do me thonë, menoj që është një kryeministër paranojak, tan ku un mendoj se gjithkush bën keq, gjithkush jam mendon të keqën dhe askush nuk jep një propozim konkret. Tani me e, me veriu në boni këtë skandalin edhe po besojnë që qytetarët po i mashtron që po blen armatim, që është patriot edhe që po shkon me luftën veri, ndërsa nan atë kom veri kemi pas e kryetar të e, e komunave, gjyqësin, policin, tani atje më kurgje nuk funksionan, tash së fundi ka pas ndryshime, është duke u votu peticioni për me hy në zgjedhje veriu, po absolutisht nuk kam e besuar as nuk besoj në rezultat sepse ky po deklarohet që po e nënshkruan në draftin edhe po thotë që pala serbe s'po e nënshkruan vetë qytetarët duhet me qenë të vetëdijshëm që domethënë vetë është duke u implementu marrveshja në veri ka arrit për me i fut serbët në veri në faturimin e energjisë elektrike përmes elektroserverit këtë punë e kishte bëu cili do kryeminist sepse ju e dini që elektroserveri është i shtetit sërb e jo i Republikës Kosovës edhe kjo ka qenë ma e leta se cili kërëj kishku kishë boka uza atje për thjesht me u duk ma patriot edhe për me, me qytetarët e vetë me votu në emën të patriotizmit pikrish që ajo është ka uza rajshme e këti zotit kurte